Një grup i trafikut të lëndëve narkotike është goditur mëngjesin e sotëm nga policia e Durrësit. Operacionin finalizua me sekuestrimin e një sasie prej 100 kg cannabis sativa, arrestimin e dy personave dhe shpallje në kërkim të një të treti. Të arrestuarit janë Bekim Demalia, 22 vjeç, dhe Erjon Gjinlia, 31 vjeç, banues në Durrës, si dhe u shpall në kërkim Sokol Hajdinaj, banues po në qytetin Bregdetar. Demalia dhe Gjinlia ju arrestuan në afërsi Durrës së Gjoles, teksa në automjetin e tyre u gjetë sasia e lëndës narkotike, ndërsa personi i shpallur në kërkim mësohet se është furnitori. Goditja e këtij grupi erdhi pas një hetimi disa mujor të prokurorisë së Durrësit, ndërsa një report cilpami dhe lëndës narkotike të sekuestruar, blutë e qytetit Bregdetar vjojnë punën për ndalimin e personit të shpallur në kërkim.